أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه المخلصين وعلى من اتبعه إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد صدق الله العظيم Me emër të Allahut mëshiruesit mëshirëbërësit. Falëndërimet i takojnë Allahut lartë mëdhëruar. Paqja, bekimet, mirësitë e tij të pafundme qofshin mbi profetin Muhammed Mustafa alayhi salam, mbi profetet e dërguar përpara tij, mbi sahabët e nderuar të profetit alayhi salam, mbi familjen e tij fisnike dhe mbi mbar besimtarët që kanë jetuar pas tij dhe që do të jetojnë këtë tokë deri në ditën e Kiametit. Në kulturën islame, në traditën tonë të vyrë, ka disa elemente të cilët janë baza e mesazhit islam. Patjetër që në krye vjen Kurani famlart, sepse është fjalë Allahut lartëmadhëruar. Janë në urdhra të pastër drejt për drejt, pa asnjë ndërmjetës të dyshimit në mes që mund të ndryshojë ndonjë fjalë apo ndonjë shkronjë i e dërguar njeriu. Është një letër, mesazh i posaçëm i dërguar për secilin prej nesh. Dhe dietarët këshillojnë që, dakord, kemi sqarimet nga profeti alayhis salam, kemi sqarimet nga sahabët, kemi sqarimet nga dietarët, por ama se cili prej nesh, pra çdo besimtar, duhet që ta lexojë Kur'anin vetë dhe të mundohet të nxjerrë mesazhe në mënyrë të drejtë për drejtë edhe prej tij. Kjo nuk do të thotë që të nxjerrë gjykimet juridike, nuk do të thotë që të shoh dhe të rindërtoj edhe një herë elementet fetar të cilët tashmë janë të institucionalizuar apo që janë të padiskutuesh. Pra, një person nuk mund të lexojë, një musliman nuk mund të lexojë vetë Kur'anin dhe të nxjerrë edhe një herë nga fillimi bazat e fesë që atje, sepse këto janë përcaktuar. Janë diskutuar, trajtuar ndër histori nga dietarët, nga njerëzit e formuar. Por po flasim që çdo kush ka dhe një mesazh të drejtë për drejtë për të marrë nga Kur'ani famlart. Prandaj ne fen besimin e mësojmë nga hoxhallarët, e mësojmë nga librat, e mësojmë nga në forma të ndryshme. Ama kjo s'do të thotë që të mos e lexojmë Kur'anin famlart. Edhe ne kemi për të marrë në mënyrë të drejtë për drejtë diçka prej Kur'anit famlart. Ta lexosh atë në gjuhën arabe është adhurim, por e njëjta gjë është ta lexosh atë edhe në gjuhën shqipe, sepse po përpiqesh po lodhesh që të komunikosh me Allahun e lartëmadhëruar. Nëse dëshiron robi që të flasë me mua, të lexoj Kur'an, shprehet Allahu i lartëmadhëruar në hadith kutsi. Prandaj, elementi më i rëndësishëm në jetën e besimtarit, prej të cilit merr mesazh, është Kur'ani famlart pa diskutim. I dyti është Suneti i Profetit alayhis salam. Suneti i Profetit alayhis salam çfarë do të thotë? Fjalët e Profetit sallallahu alaihi wasallam, veprat e Profetit sallallahu alaihi wasallam, apo qëndrimet e Profetit alayhis salam. Pra ka momente që ai nuk është shprehur, por qëndrimi i tij ka dhënë mesazh sahabëve. Jeta e Profetit alayhis salam, siratun nebi sallallahu alaihi wasallam, jeta e Profetit alayhis salam, plot me mesazhe për secilin prej nesh. Ne nuk ka nevojë që të merrim pjesën teknike, të nxjerrim nga hadithet gjykimet juridike, të nxjerrim nga hadithet apo nga Kurani famlart edhe një herë nga fillimi në mënyrë të drejtë për drejtë çështjet e besimit dhe diskutimet rreth tyre dhe të formojmë
një ide apo një mendim, sepse këtë nuk e bën dot një njeri thjesht. Kjo është një punë shkencore, të cilën e bën një person që ka lexuar Kur'anin, që e di përmendësh, e di deri në detaje atë, si thot Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, të tër mushafin e kam si një fletë të vetme përpara syve të mi. Ky është personi i cili mund të ulet dhe mund të flasë rreth Kur'anit famlart, apo të ndërtojë një mendim të ri, një diçka të thellë, të bëjë diskutime të thella në lidhje me çështjet e fesë, çështjet e dijes. Gjithashtu në të njëjtën mënyrë të njoh sunetin e profetit Alayhisalatu wassalam. Të tër hadithet, hadithet të sakt, hadithe pra sahih, hasan, dhaif, të dobët, hadithe të trilluar, të tër duhet të di në mënyrë që të flasë për fenë. Gjithashtu të di edhe gjykimet e dietarëve përpara ti. I thon 14 shekuj, 14 shekuj diskutimet e debate. Pra një njeri i thjesht nuk mund ta di këtë. Aq më keq një person i cili nuk e lexon dot Kur'anin nga gjuha origjinale. Prandaj, komunikimi ynë me Kur'anin, me hadithin është në radhë parë një komunikim shpirtëror, dy në radhë dytë është për të marrë mesazhe të caktuar. Por jo për të rindërtuar elementet që tashmë janë diskutuar, debatuar dhe janë të padiskutueshme. Kështu që suneti i profetit Alayhisalatu wassalam që do të thotë vepra, fjala, qëndrimi edhe jeta e profetit Alayhisalatu wassalam. Por gjithashtu kemi elemente të tre thjesht zakonisht shumë të rëndësishme që janë sahabët. Ne edhe sot e kësaj dite në gjuhën shqipe kur komunikojmë me njëri tjetrin nuk përdorim për shembull shokët e profetit Alayhis salam rallëherë. Më tepër përdorim fjalën sahabe, sepse sahabët e profetit Alayhis salam tashmë është një term i cili ka një përkufizim të caktuar. Dhe ashtu siç themi Kur'an, që nuk është në shqip, ashtu siç themi Allah, që nuk është në shqip, ashtu siç përdorim dhe shumë termat të tjerë, Islam, Kader, namaz, e të tjera, abdes, ashtu përdorim dhe termin sahab. Sahabe. Çfarë thot sahabe? Ka përkufizime të ndryshëm, por një përkufizim të themi i pranuar në përgjithësi nga mbar dietarët quhet personat të cilët kanë jetuar në kohën e profetit Alayhis salam, e kanë parë profetin Alayhis salam dhe kanë marrë pjesë minimalisht në një prej bisedave të profetit Alayhis salam. Dhe në arabisht të themi një ders, një mësim quhet për shembull suhbe. Pra, të bësh shoqëri me dikë. Suhbe, kjo të mësim, profeti Alayhis salam shpjegonte, sahabët dëgjonin, suhbe. Të ketë marrë pjesë në një prej mësimeve të profetit, Muhammed Alayhis salam. Ta janë sahab. Pa tjetër që prej tyre, ka ndërta që mundësisht 24 orë të ishin me profetin Alayhis salam, vetëm kur hynte në dhomëzën e ti modeste për të fjetur natën, atëherë nuk ishin dot me të dhe shpeshherë ka pasur edhe të tilë që kanë qenë me profetin Alayhis salam. Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu tregon që është lidhur pas profetit Alayhis salam për të falur namazin e natës. Namazin e natës, pra gjatë natës, një tretë e fundit natës. Sahabe ka prej këtyre, ama ka dhe prej atyre të cilët njëherë e kanë parë profetin Alayhis salam. Vetëm që njëherë kanë marrë pjesë dot në sohbetin e tij, në mësimin e tij. E kështu, ka të shumë lloj-llojsh. Ama profeti Alayhis salam në lidhje me sahabët e tij ka një vlerësim të jashtëzakonshëm. Dhe në një transmetim të pranuar nga dietarët që pavarësisht në aspektin e transmetimit mund të ketë gjëra për t'u kritikuar, profeti e mesajë që jep është i qartë edhe pa tjetër që nuk është i pa diskutuashëm. Profeti e sa më shprehet, ashabi i ken nujumi, bi ejihim i këtedejtum, i këtedejtum. Sahabët e mi janë por si yjet.
këtë ndiqni prej tyre ju shpije në udhë të drejt. Dhe dietarët kanë thënë për sahabët që nëse një fjalë transmetuar nga një person në një person tjetër, nga njëri tek tjetri, nga njëri tek tjetri, rruga që ndjek është një rrugë e saktë. Janë kriteret e transmetimit në shkencën e hadithit, secili mund t'i lexojë ato se nuk i trajtojmë dot të tëra. Ne i diskutojmë individet brez pas brezi, emër pas emri, që si ishte në transmetim, a ishte njëri korrekt, a kishte memorien të fort, a kishte një jetes të mirë si musliman, derisa arrim tek emri i sahabiut. Që sa arrim tek emri i sahabiut, aty ndalojmë. Pse? Sepse sahabiu është njëri i drejtë. Sahabiu është musliman i devotshëm. Sahabiu nuk është gënjeshtar. Sahabiu ka jetuar me profetin alayhis salam. Dhe nëse nuk ka ndonjë informacion enkas shumë të detajuar në lidhje me memorien e tij, sahabiu nuk preket. Udulun, njerëz të drejtë. Kështu është termi që përdoret në shkencën e hadithit. Prandaj kur thua brez pas brezi dhe arrin tek Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu të ndalon, nuk analizohet më ai person. Ky si ishte i drejtë, sepse ishte i drejtë, është i padiskutueshëm. Kë prej sahabëve të ndiqni, thot profeti alayhis salam, gjeni udhën e drejtë. Dhe i përngjason me yjet, sepse në kulturën e atëhershme, për të orientuar për gjithë rrugën, shikonin yjet njerëzit, shikonin yjet dhe orientoheshin, drejtoheshin. Gjeni rrugën e shtëpisë. Prandaj, profeti alayhis salam shprehet kështu për ta. Gjithashtu, profeti alayhis salam shprehet: brezi më i mirë është brezi im. Karni, brezi im. Kush brezi profetit alayhis salam? Sahabët. Brezi sahabëve. Pra njerëzit që kanë jetuar në epokën e profetit Muhammed Mustafa alayhis salam. Më pas vjen brezi pas tyre dhe më pas vjen brezi tjetër. Prandaj edhe në kulturën tonë si terma për emërtimin e brezave, kemi tri sahabe, shokët e profetit alayhis salam, ata të cilët e kanë parë profetin alayhis salam. Brezi i dytë, tabiun, ndjekësit e kujt, ndjekësit e sahabëve. Ata të cilët kanë parë sahabët, por nuk kanë parë profetin alayhis salam. Dhe brezi i tretë, etba'ut tabi'in, ndjekësit e ndjekësve të sahabëve. Brezi i tretë, ata të cilët kanë parë tabiinët, por nuk kanë parë sahabët, patjetër nuk kanë parë as profetin alayhis salam. Ta tri breza përdoren. X-i ishte nga tabiinët, Y-i ishte nga etba'u et tabi'in. Përse? Nga që profeti alayhis salam përmend tri breza. Dhe sinqertët dhe dietarët më të mëdhenj të historisë janë sahabët. Prej tyre marrim në islamin, prej tyre kemi marrë mesajin, ata na kanë transmituar dhe ata na kanë treguar se si jetohet. Ta kanë sqaruar detajet, gjërat të cilat njerëzve nuk i vinin në mend, kur, ose informacionet të cilat asnjëherë nuk do t'i dinim në rast se ata nuk do t'i kishin dëgjuar nga profeti Muhammed a.s. dhe nuk do t'na i kishin transmituar neve. Kështu, aq detaje dinin, sepse çdo ditë me profetin alayhis salam, çdo ditë një bisedë ndryshe, çdo ditë një mesazh i ri për 22 vite, 23 vite së bashku me profetin Muhammed Mustafa alayhis salam. Ata merrin mesazhin për profetin alayhis salam, ja transmetonin brezin tjetër. Brezët e tjerë, Zoti qoftë i kënaqur prej tyre, na e kanë transmetuar edhe neve. Por sahabët nuk ishin vetëm kaq, nuk ishin vetëm transportues dijeje. Ata ishin bashkulltarët e profetit alayhis salam. Ishin shokët e tij të ngushtë, ishin vëllezërit e tij të parë. Ishin bashkëvuajtësit e profetit alayhis salam. Bashkëvuajtës, kjo nuk është pak. Ishin shoqëruesit e tij në çdo situatë. Edhe në situatat më specifike ne gjejmë një sahabi, dy sahabi, tre sahabi, apo edhe më shumë njerëz të cilët ishin së bashku me profetin alayhis salam. Prandaj profeti alayhis salam i donte shumë ata. Ishte shumë i kënaqur prej tyre. Dhe kur flet për ta gjithashtu në një vend tjetër thot: o ju besimtar, sahabët e mi milini mua, sepse kishte nga të rinjtë të cilët
sahabët e parë i mundonin. Mos flisni keq për sahabët e mi. Betohem në emër të Allahut që ka në dorë shpirtin tim, që edhe si kur të jepni cilë mosh flori sa mali i Uhudit, për sëri nuk keni për të arritur gradën e tyre. Psa për mos bëjnë asgjë, ju të jepni një Uhud të tërë, një mal, dajtin të tërë plev prej floriri, të jepni sadaka, të jepni lëmosh, kur nuk keni për të arritur në gradën e tyre. Prandaj ne themi që dietarët kanë thënë që sahabët nuk janë as sa më e thorit një profeti. Ama tabiinët nuk janë as sa më e thorit një sahabiu. Etme u tabiinët nuk janë as sa më e thorit një tabiini e kështu të tjerët më pas. Sepse Kurani famlart ka vulosur që Allahu është i kënaqur prej tyre. Në çdo mesazh të jetës sonë, për një jetë të mirë, për një jetë prej besimtari, ne do të gjejmë minimalisht një apo më shumë shembuj modele nga sahabët e nderuar. Shumë e rëndësishme kjo çështje, sepse sahabët në radhë parë, çështje besimi, sahabët u bën besimtarë të vërtet. Çfarë shprehet, si shprehet Kurani për ta? Në atë do të flasim në dy derse, inshallah. Tiparet më të rëndësishëm, gjashtë prej tyre, ka shumë tipare. Çdo vlerë morale gjen një sahabi, i përket një sahabiu, ama ne do të përmendim vetëm disa prej ajeteve që shprehen për sahabët radhiyallahu anhum ecma'in. Në surën Enfal, Allahu i madhëruar shprehet: "Walladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi" وَالَّذِينَ آوَوْا وَنَصَرُوا أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقَّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. Ata që besuan dhe migruan, hajëru, të bëj hijret në kohën e profetit Alejsam, ishte shenjë treguese, dalluese e besimit. Sepse të migroje nga Meka në Medin, dihet që migrimi, hijreti, është udhëtimi, apo shpërngulja e besimtarve musliman, të cilët tashmë nuk jetonin dot më në zullumin dhe padrejtësitë e Mekasve, e drejtuesve të Mekës, çfarë bëjnë? Bëjnë hijret, shpërngulen nga Meka, për ku? Për në një vend që i hapi kraharorin, i hapi krahat, dhe tha urdhëroni e jeni tek ne, sepse ne do t'ju mirëpresim juve. Edhe ata u bën sahabi pastaj. Dhe bën hijret, prandaj u quajtën muhajirun, migrueset. Dhe sahabët që i pritën në Medin, hapën shtëpitë e tyre, hapën mundësit financiare të tyre, dhe i përqafuan, fort i shtrënguan në kërharor, sikur t'i kishin më shumë se sa vëllezër. Dhe ata u bën ansar, ndihmësit, ansar muhajirun, ndihmësit Mekasit, ata të Medinasit, ata të cilët ndihmuan mërgjimtarët që kishin mbetur në mes të katër rrugëve, dhe Allahu Azza wa Xhel u urdhëroi që të emigrojnë atje. Kush emigronte ose të mbar besimtarët emigruan dhe profeti Alayhiselam emigroi i fundit sallallahu alaihi wasallam, dhe të emigroi ishte shenjë dalluese e besimit, pra që ishte musliman sepse s'kishte përse të lihej shtëpinë, familjen, fëmijërin, kujtimet e prindërve, nuk kishte pse të lihej dhe shpërngulishte të shkojë diku tjetër, përveç se nëse kishte një shkak shumë të fortë, shkak madhor, një synim shumë të lartë. Çfarë? Amenu. Kishin besuar. Ata të cilët besuan dhe bën hijret, u xhahedu dhe u përpoqën në çfarë mënyrë, në çfarë do lloj mënyre në udhë të Allahut Azza wa Xhel. Nëse ishte fjala për të mbrojtur nderin, islamin, besimin me shpatë, ishin gati që të bënin ata. Nëse ishte çështja për të investuar financiarisht për të mbrojtur islamin, mesazhin, dinjitetin njerëzor, ishin të gatshëm të i bën, e treguan këtë sahabët. E dyta, walladhina awaw wa nasaru, dhe ata u bën strehim dhe u ndihmojnë, pra ansarët. Çfarë janë këta?
ulaike hum el mu'minun haqqa. Nëse do kërkoni besimtar të vërtet, besimtar të sinqert, besimtar numër 1 për Allahun Azza wa Jall, ja këta janë besimtar të vërtet. Ulaike hum el mu'minun haqqa. Për ta çfarë ka? Lahum maghfiratun. Ata i kanë falur. Për ta ka vetëm mëshirë. Wa rizqun kerim. Dhe gjithashtu furnizim të mirë, sepse Mekasit emigruan në Medinë, ama nuk i kishin marr pasuritë me vete. Nuk ishte atëherë që ti fusi lekët e portofolit e të vije. Nuk ishte atëherë që të vendose bankomatin nga një atë kartën e bankomatit në një pikë tjetër të bankës e të rrihje parat që ishin digjitale të regjistruara diku. Çfarë kishte duhet i merrej me vete? Nuk i morën dot. Dhe Bedri prandaj ndodhi, lufta e Bedrit, për të mbrojtur pikërisht ato mallrat. Nuk i morën dot. I lan aty, amanet ndoshta dikujt, amanet Allahut Azza wa Jall dhe u larguan. Ky është sakrificë e madhe. A do të gjenin furnizim, a do të gjenin risk atje ku do të shkonin? A do të kishin ku të banonin? A do të kishin me çfarë të ushqeheshin? E pra sinqeriteti për hijretin, Allahu i madhëruar ja përgatiti vendin në Medinë. Dhe Medinasit, të cilët hapën shtëpitë e tyre, kishin një shtëpi për një familje, e ndanë në mes atë shtëpi dhe e bën për dy familje. Gjysmën tash përdorni për vete, gjysmën e përdorni për një prej vëllezërve të tyre që kishin emigruar. A do t'u paksohej risku Medinasve? E frika është që t'paksohet pa tjetër. Që vëse ke një shtëpi 50 metra katror, e ndanë në dysh tashmë ke 25. Por, ata panë që erdi bereqet. U zhvillua Medina, u bë qendër e madhe kulturore, qendër e madhe financiare, qendër e madhe qytetërimit. Por, në radhë parë u bë qendër e madhe vëllazërimit, qendër e madhe e besimit. Sot, El Medinatul Munawwara, Medina e ndriçuar. Nga se? Nga këto u ndriçua Medina. Nga sahabët u ndriçua Medina. Sharaful Mekan bil Mekin. Vendi e fiton vlerën sipas banorëve që gjenden në të. Me këtu po e mbyllim për sot. Inshallah do të vazhdojmë në mësimin tjetër në pikat e tjera në lidhje me sahabët e nderuar radiallahu anhum ecma'in. Allahu na bëf për njerëz të cilët përfitojnë prej mesazheve të ndritura nga jeta e tyre. Alhamdulillahi rabbil alamin.